Luis Eli nuk po njihet më se cili djal është ai i urti dhe i miri tek të gjithë, apo që shtiret sa të marri famën dhe sa më shumë para duke shfrytzuar momentin. Kujtojmë këtu që Luis Eli brënda na tregoi dy anët e tij më të mëdha, njërin mashtrues dhe arrogant dhe tjetrin një person i cili është me zemër të mirë, por fansat sërish kanë dyshime duke vërejtur që ato që ka kaq pak kohë që e shohin kudo në fushata, në bashkëpunime këngësh, në koncerte dhe jo pranë familjes, ai s'ka reaguar dhe as nuk ka treguar se çfarë marrëdhënie ka me nënën e tij, me motrën, se si është marrëdhënia e tij me Kiarën, që është dashuria e tij e jetës apo çdo gjë tjetër. Pra deri më tani ne kemi parë një Luis i cili ka rendur mbas famës, mbas lekëve. Gjërat e cilat ati i ka munguar deri më tani dhe të mendon dhe shpreson që t'i bëjë realitet me koncertet e cilat tashmë ai ka një pas një. A është më rëndësishme për Luizin jeta luksoze apo ajo jeta e bukur e qetë familjare me personat e ti të zemrës? Si ka mundësi që deri më tani nuk ka patur mundësi të prononcohet përsa i përket raportit që ai ka me familjen, sepse është një raporti cili ka bërë konfuz të gjithë shqiptarët? Jo vetëm kaq, por dim të themi se Luis Eli është ndër të parët personazhe të cilët ka reaguar dhe ka treguar gjërat pozitive dhe negative të tij në program. Ai arriti të dilte deri sa mashtrues, por jo vetëm kaq, por ka treguar dhe njëri tjetër se Luizi di të tregojë veten e tij në të gjitha dimensionet. Të shohim se çfarë do të arrijë jashtë ai të bëjë më tepër, të tregojë gjërat më të bukura të jetës së tij, dashurisë me Kiarën, familjen dhe çdo gjë tjetër, apo të tregoj vetëm anët e tij negative ose personat cilët mbase nuk e kanë treguar çfarë dashin se çfarë duan të shohin tek ai.